Jak zuar. O, Czuna, mă duc că ți-am gay. Iore, nu ctală. Nu ctală, măr. Ore, tu te duket apo je sigur? Kam disa mendime, sho edhe ëndra. Çfarë ndosh? Me burra. Të martuar. Çfarë thua? Rika, po, pa me rak se unë ju kam si vlezër, ju kam shok, nuk u shoh me atësy. Ja mos ishim shok, ishim. Me kët. Me ty jo një. Me ty ndosht. Çfarë thua, burrë, ditën e natit? Jo, Mario, se unë nuk thashë që u kam shok, jemi shok. Nuk e di qa të them dha. Sa ko keq ke këto mendime? Këtë muaj në fundit, që kur vesha fund. Aaaa, si... Prandaj... Prandaj, ore...